Kjo ka qenë pamja e lagjeve periferike të qytetit të Shkodrës këtë të njëjtë. Pothuajse të gjithë kazanat e mbeturinave kanë qenë të tej mbushur pasi prej mbrëmjes së të mërkurës nuk janë pastruar. Kamionet e pastrimit vazhdojnë të qëndrojnë të bllokuar para landfillit të Bushatit. Shkak është bërë ngërçi krijuar mes Bashkisë Shkodër dhe asaj të Vau të Dejës, pas vendimit të marrë prej kësaj të fundit për rritjen e tarifës për depozitimin e mbetjeve urbane në landfillin e Bushatit. Gjithja që unë kërkoj është që më njëherë të gjitha bashkit, bashkë me prefekturën, bashkë me përfaqësuesit e ministrisë, me akumin, ashtu si kurse gjithmonë të vijojmë të punojmë të bashku për të zgjidhur një çështje, sa do sensitive qoftë, gjithmonë e ka një zgjidhje. Kjo është domosdoshmëri për zgjidhur një çështje që lidhet me të gjithë, lidhet me mjedisin, në qoftë se kemi plerat në mes të qytetit të Shkodrës, nuk di të them se ka ndonjë çështje më të madhe se sa për të diskutuar kur bëhet fjalë për sigurinë edhe mjedisin. Vendimi i marrë nga Këshilli Bashkiak i Vau të Dejës parashikon rritje me 43% të tarifës së depozitimit të mbetjeve për banorët e qarkut Shkodër dhe Lezhë. Ndërkohë në Bashkinë Lezhë deri më tani nuk ka patur probleme pasi kompania që merret me pastrimin e qytetit ka pranuar të paguajë tarifën.